besoi në drejtësi, Arbenita reagon sërish pasi u dhunua nga Fero. Unë dhe Nina jemi mirë. Arbenita Ismaili ka reaguar sërish pasi u dhunua nga bashkëshorti i saj Fero. Përmes një reagimi në Instagram, Arbenita qetëson ndjekësat dhe shkruan se është mirë së bashku me vajzën e saj Ninën. Ju faleminderit për kujdesin dhe mbështetjen. Unë dhe Nina jemi mirë. Unë besoj në drejtësi. Fero ka përfunduar në burg pas akuzave për dhun. Sipas mediave në Kosovë, ngjarja ndodhi në banesën e tyre në Gjilan. Situata mes tyre u përshkallëzua deri në përdorimin e forcës fizike. Fero ka dhunuar, goditur me grushta dhe më pas i ka thyer edhe telefonin modeles i njohur. Ajo është larguar nga banesa bashkë me vajzën e vogël Nina.